Një opozit e përçar nuk e bëndot. Dhe fakti që sot të gjithë faktorët opozitar që janë opozit me Edi Ramën janë bashkuar, për mua është një lajmë i mirë, një augur shumë i mirë për gjithë shqiptarët që në protestën e datës 20 do të ketë një reflektim shumë të madh edhe të sa ngjarje që kanë ndodhur ditën e sotme. That më mirë vonë se kur, por se tekon komponentit kohës fizike, duhet se koha ka qenë relativisht e gjatë, gati 2 vite për të ndodhur ky rikthim në shtëpi, kështu e cilësuat ju sot. Çka ndoshta nuk do të ishte natyrale, por ka qenë e domosdoshme edhe në vitet që po lëm pas. Ajo që gati më impresionoi ishte se nga burimet të cilat kanë qenë brenda mbledhjes, por natyrisht edhe gazetarët e A2CNN të cilët janë interesuar dhe kanë informacion mjaftueshëm, ishte që në këtë mbledhje, pavarësisht se ishte një rikthim simbolik, po e quaj të madh pas 2 vitesh, po thuaj se nuk ishte konteste, nuk ishte kundërshti dhe qëndronit në unison. A është i vërtet ky sinkronizim kaq i madh dhe si ka mundësi të ketë ndodhur dhe pse do duhej 2 vite për t'ju parë kështu? Po ka ndodhur sepse pikë pari ata demokrat, ata antar të Këshillit Kombëtar që kanë qenë gjatë gjithë kohës në mënyrë permanente aty në PD dhe kanë 2 vite e gjysëm që bëjnë betejë me qeverinë dhe që kanë shërir dorën e pajtimit dhe i kanë ftuar gjithë deputetët të vinë në parti, sigurisht në shpinën e tyre, sigurisht kanë interes shumë herë më të madh se ego e tyre personale, rrëzimin e kësaj qeverie, bashkimin e opozitës, faktin që një grup parlamentar i unifikuar i Partisë Demokratike do të thotë një betejë e shtuar edhe shumë herë më e fortë edhe rezultative në parlament, do të thotë një presion edhe një faktim edhe më i tepërt i situatës absurde në cilin ndodhemi për shkak të artificës së gjykatës së lartë dhe gjykatës apelit, ku prej 2 vite e pak mbahet peng vula e Partisë Demokratike, tashmë bie çdo lloj alibije që mund të ketë çdo lloj gjyqtari apo zyrtari për faktin që vula nuk shkon në shtëpinë e saj, dhe unë jam i bindur që sikundër erdhi i gjithë grupi parlamentar në shtëpinë e Partisë Demokratike dhe vula dhe logo e Partisë Demokratike do të shkojnë në shtëpinë e saj, se shtëpia e saj është PD-ja dhe jo ata që i shërbejnë qeverisë. Dhe jam i bindur që duke qenë se interesi i sotëm i çdo qytetari, i demokratëve, i qytetarëve që ne takojmë, sepse nuk kemi humbur kontaktin me terrenin, me strukturat, me qytetarët, çdo ditë na thonë që do duhet jeni të gjithë bashkë, do duhet të gjeni një mënyrë që të bashkoheni për të rrëzuar këtë qeveri, pa diskutim kanë lënë gjithë egot me një anë dhe kanë vendosur të prevalojë interesi i përbashkët. A kishte sot ndonjë rezistencë mes kolegësh? Jo, për hir të vërtetës jo. Ka patur ka patur qëndrime kritike. Sigurisht që po, ata që kanë patur qëndrime kritike është krejt normale, edhe në familje. Çdo të se ka pasur edhe në familje, po ka patur edhe qëndrime që sepse në këtë studio ndër muaj e ndër javë, edhe së fundi ka pasur edhe pretendime që ky grup i rikthyer i cili bëri rezistencë për kohë të gjatë, ka nevojë ndoshta për një mea culpa publike, ndoshta edhe një kërkim falje për kolegët. Shiko, e para ne kemi rënë dakord sot që ne të gjithë bashkohemi në diversitetin tonë. Nuk do të thotë që të gjithë jemi me të njëjtat mendime, nuk do të thotë që të gjithë kemi të njëjtat qëndrime, nuk do të thotë që mos kemi mendime të ndryshme. Është fat i madh që në një parti politike, gjykoj unë në Shqipëri, prevalon mendimi ndryshe, ka debat, ka diskutim, ka përplasje idesh, ka përplasje qëndrimesh. Për mua ideale, kjo është pozitive. Pasuria e diversitetit dhe çështjet heterogjene, por mos e relativizojmë. Nuk keni qenë kaq dobishëm heterogjen me njëri tjetrin. Patjetër, pa pasur qëndrime kontradiktore deri në çarje të mëdha. Pa diskutim, pa diskutim. Jam koshient edhe dua të qëndroj koherent edhe në qëndrimet e mia. Por po e them edhe një herë, për sa kohë kemi vënë përpara nesh një interes më madhor, rrëzimin e kësaj qeverie një orë më parë, faktin që do duhet që grupi parlamentar i Partisë Demokratike të bëjë një betejë të pandalur, jo vetëm aty ku e ka bërë prej muajit tetor në sallën e parlamentit, por edhe në terren, edhe në takime me qytetarët, edhe në takime me bazën, edhe në takime me demokratët, mendoj që ky interes i vënë përpara çdo interesi tjetër është pikërisht vendimarrja e dur që ka ndodhur sot dhe është mirëpritur edhe në Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike dhe më pas në protestën e radhës tek rruga e Shpresës, tek shtëpia e doktor Berishës. Kështu që e gjithë kjo situatë është një situatë shumë pozitive, e paralajmëruar tashmë për javësh, për hir të vërtetës, që do të ndodhte dhe erdhi momenti dhe ka ndodhur natyrshëm.